pe vendeve e ka zgjedh Mekën, e ka zgjedh Medinën, e ka zgjedh Mesjid Aksa. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam mëson besimtarët dhe i motivon me shkumë i vizitu këto vende. La tushaddu rihal illa ila al-masajid thalath. Domthonë përgatitje speciale bën me vizitu këto tre xhamia, Mesjid Haramin, Qabën, Mesjid Nabi, dërmin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam Medinë dhe Mesjid Aksa. Edhe pastaj edhe i ka motivu besimtarët me shkumë në namaz në Qabë, 100.000 namaze në vende tjera. Një namaz në Medinë, 1.000 namaze në xhamia tjera. Një namaz në Mesjid Aksa, 500 namaze në vende tjera. Edhe kjo është motiv. Do thotë se kur shkosh ti 100.000 namaze, mi i fal, pjesëtëti. 5 namaze në ditë, 100.000 pjesëtim për 5, sa vi 20.000. 20.000 ditë. 20.000 ditë sa vjet bojnë? Bravo, se ishë 10 vjetë, 7-8 vjetë. Do thotë, kjo është ajo rahmeti Allahut, këtu del shesh. Se ja leton besimtarëve muslimanëve me disa adhurime do të me fitue kaq sevap, se umri i shkurt, se mund është mi mri popu i tjetët, ndoshta me ymër me ibadet, ama që e ki e këtë mundësi. Shkon në haqë, i falë për shumë 15 namazë, 20 namazë, 30 namazë, 50 namazë, bërë në sabë tjetët, ditë ka 5 namazë, 50 namazë, herë 100.000, sa përbohën ata? Dhe thotë 5 milion namazë. 5 milion, në më thonë. E kjo është ymër, është jetë, faktisht. E këtë janë mirësi që Allahu Gjallahu i ka dhonë dhe normalisht, çka kërkohet për neve atëherë? A kesh përsi e të rejtë? Kërkot për neve, mi përvjer kratë, me lënë dëmbeli, mës me lujë shejtoni me na mashtru, sa e di që ikë më nuk thejet prafë, si sot asa mbasri ju, o njeri, te jetë ditët që i ka jetë a jote, gjithë ditë që shkon, paksohet diçka për jetës tone, edhe e di që shkon më nuk thejet prafë, e shvizove sot ke bashkë, ke i bëpun të mira, i ke gjithë, e ke dhonë një selam, e ke falë namazin me gjemat, ke vizitu familjen, do të ke dhona e sadaka, e ke vizitu në shok, ke vizitu familjen, qëka të që ke bo për punëve të mira, ke bo dua, ke bo dhikër, ke lezu Koran, ajo të ka mef. Ama, nëse të ka shku zotit e kur gjos ke bo, ke një dratë, kështë ditë kotë, atëre, ajo ditë më nuk thejet, shkon 0-0. Ti ki qef me pasë, plus, ama e plus vetë nuk bëhë, nëse ti nuk e angazhon me vetën.